11 persona duke përfshirë një sipërmarrëse që dikur e quan të veten mbretëresha e plerave, kanë dalë në gjyq në Suedi të akuzuar për hedhjen e palishme të mbetjeve në vende të ndaluara. Ky është konsideruar si krimi mjedisor më i madh në historinë e vendit. Gjyqi përqendrohet në kompaninë e riciklimit Think Pink dhe ka në qendër të vëmendjes i shefen ekzekutive të saj, Bella Nilsson. Prokurorët kanë akuzuar kompaninë për hedhjen dhe groposjen e 200 mijë tonë mbeturinave në 21 vende në Suedi në një mënyrë që mund të dëmtojë shëndetin e njerëzve dhe mjedisin. Nilsson, e cila ka ndryshuar emrin e saj në Fariba Vankori, ishte e fundit nga të akuzuarit që arriti në gjykatë të martën. Teksa mbante syze diellit të mëdha të errta, ajo refuzoi të përgjigjej pyetjeve ndërsa largoi mikrofonat e gazetarëve. Ajo përballet me akuza për krim të rënd mjedisor dhe krim të rënd ekonomik të lidhur me kompanitë, por akuzat ata i mohojnë. Nga viti 2018 deri në 2020, që ishte edhe kulmi i kompanisë, çantat roz të Think Pink, të cilat ofronin riciklim të lirë dhe zgjesim të mbeturinave, ishin një pamje zakonshme në kryeqytet. Nilsson fitoi çmime për punën e saj si shefe ekzekutive. Hetuesi i policisë, raporti të cilëve shkon në 50.000 faqe, gjetën nivelet të dëmshme të arsenikut, dioksinave, zinkut, plumbit, bakrit dhe produkteve të naftës.